Përshëndetje, nga si zonë dhe kërë. Jemi duke prezentuar një abazhur me kristale. Për të bërë ambientet tuaja më madhështore, ky abazhur me kristale do të ishte mjaft i përshtatshëm. Në varësitë të dritës që merr, kristalet e ti marrin një nuancë në gjurmë gold mjaft të bukur. I përshtatshëm për salonet të mëdha, për restorante, për holle, apo korridore të mëdhaja. Çdo rreth i këtij shëndaje është i punuar me copa kristali. Për ta porositur, klikoni linkun më poshtë.